Rreth 50.000 persona janë angazhuar këtë të diel për pastrimin e Tiranës nga mbeturinat. Punonjës të kompanive të pastrimit, administrata e bashkisë dhe vullnetar ka nisur punën që erdhi në mëngjes. Mbledhja e mbeturinave ka filluar nga varrezat e Sharrës dhe ushtrin në 23 pika të kryeqytetit. Kryetari i bashkisë Erjon Velia i theksoi rëndësinë e këtij aksioni për të mbajtur pastër Tiranën. Siç kemi një qytet të gjallëve, kemi edhe një qytet të atyre që janë më dhe kjo është simbolika pse filluam nga varrezat e Tiranës, që sot janë shumë herë më të pastra. Në varrezat e Sharrës ne do të vazhdojmë dhe me një investim që i ngjan shumë atyre të Tufinës, një hapësirë shumë më dinjitoze me kanalizime. Edhe këtë herë shumë të pakt kanë qenë qytetarët që janë përgjigjur thirrjes së bashkisë për të përfshirë në aksionin e pastrimit. Në mungesë të tyre, Erjon Velia ju ka drejtuar një apel. Siç e shikoni, kjo është një lagje e re ku jemi këtu sot. Pallatet këtu janë kryesisht të reja. Megjithatë, ajo që ne kuptojmë nga çfarë ka poshtë pallateve është që Tiranës ose kryeqytetas nuk bën adresa, as makina e shtrenjtë, as celular i shtrenjtë, as pallati luksos. Të bën sjellja qytetare, që me sa duket nuk është njësoj në të gjitha lagjet. Mund na ndihmojnë dhe ata që s'kan dalë. Mjafton mos bëjmë pis. Kjo është ndihma më e madhe që dikush mund t'japi nëse nuk është dot fizikisht në aksion. Pas situatës së përmbytjeve dhe bllokimit të kanalizimeve nga shirat e ditëve të fundit, Velia i kërkoi nga qytetarët të reduktojnë përdorimin e plastikës dhe ambalazheve të tepërta. Ndërkohë në muajin dhjetor nisi zyrtarisht punën kompania e pastrimit, njohur takrimes bashkisë së Tiranës dhe asaj të Veronës. Me fillimin e punës, në kryeqytet do të shtohen koshat, si dhe flota e makinerive që do të punojnë për pastrimin e mbeturinave.